Ekipi Feronikeli u pjesët nga trajneri padomshëm Fikret Shafri. Edhe shikim të tërshëm, shikoh të nderuar. Përshëndetje të nderuar adhurues të basketbollit në Art Motion. Sonte së bashku do ta ndjekim derbin e fundit të tabelës, nëse mund të themi ashtu, ku Feronikeli është një koqir i Lipjanit, që të dyja ekipet pra deri më tani patën paraqitje shumë të mira në pjesën pranverore të këtij edicioni, ndërsa sonte pritet të jetë me të vërtetë një ndeshje e bukur. Për dallim thot nga vjeshta që të dyja ekipet deri më tani thot kanë përbërje të ndryshme, sidomos tek lojtarët e huaj. Megjithatë, pothuaj të gjithë lojtarët që erdhën patën paraqitje me të vërtetë shumë të mira. Vlen të seke që në të dyja ekipet ndodhi kjo. Vlen të seke ajo ndeshja e Lipjanit përballë Bashkimit, ndeshje të cilën e fitoi Lipjani me një rezultat të thellë për 20 pikëve e përsi. Në anën tjetër e patëm edhe Niklin që ju shkaktoi shumë të thotë vështirësi pejës e Sigal Prishtinës, ku pikërisht këtu në Mizarisma Nikli vetëm pas vazhdimeve unë poshtë nga peja, ndërsa një javë më pas edhe Sigal Prishtina hasi në vështirësi të mëdha që të shënoj fitore përballë ekipit të Feronikelit, që do thotë fitore arriti vetëm në minutat e fundit të ndeshjes. Në përballjet mes vete, Nikli arriti, do thotë në Niklit dhe Lipjanit, Nikli arriti të shënoj fitore në të dyja ndeshjet. Ndeshja e parë përfundoi me rezultat të ngushtë 89 me 84, ndërsa vlen të ceke që ishte një ndeshje shumë e balancuar dhe me finish dramatik, ndërsa vetëm 2 basketbollistë të Niklit arritën të realizojnë pikë dyshifrore. Më efikasi ishte Tyron Garland me 33 pikë e 4 kërcime, ndërsa më meritori për atë fitore të Niklit ishte ish kapiteni Arti Hajdari, i cili ishte shumë afër triple-double-it me 26 pikë, 10 kërcime e 6 asistime. Nga ana tjetër tek ekipi i Lipjanit 3 lojtarë kishin shënuar pikë dyshifrore, ishte Jenkins, Staki dhe Samuels, ndërsa ndeshja e dytë i takoi plotësisht ekipit të Feronikelit, ku ata e mposhtën me rezultat të thellë Lipjanin 112 me 59. Atë ndeshje gjithë basketbollistët që ishin inkuadruar për ekipin e Feronikelit arritën të shënojnë pikë, ndërsa më efikasi kishte qenë Tyron Garland përsëri me 32 pikë. Kerem Story që kishte debutuar në atë ndeshje kishte shënuar 18 pikë, ndërkaq nga basketbollistët vendas u veçuari në Ramete me 15 pikë. Në anën tjetër tek Lipjani në atë ndeshje lideri pikëve ishte kapiteni Fazli Vitia me 18 pikë, ndërsa lojtarët tjerë nuk patëm një paraqitje që vlen të theksohet. Pra sonte po besoj që do të shohim një ndeshje plotësisht ndryshe nga vjeshta dhe protagonist kryesor po besoj që do t'jenë lojtarët e rinj të sapo ardhur në të dyja ekipet. Në një rënane kemi Griffin e Knicks që sapo erdhën tek ekipi i Niklit dhe me të vërtet i kanë dhënë freski dhe një motiv shtesë ekipit nga Drenasi. E në anën tjetër kemi lojtarët fantastik Thomas Bruce, Warren Winston, si dhe lojtari që erdhi së fundmi Joshua Butte, të cilët së bashku Bruce dhe Butte po dominojnë në trapezin e do thotë tek ekipi i Lipjanit. Me të vërtet do të kemi një ndeshje të bukur, ashtu siç po shkon rrjedha e gjithë kampionatit këtë vit, dhe po besojmë që edhe sonte do të shohim një ndeshje të tillë ku fituesi nuk do të përcaktohet përsëri deri në momentet e fundit dhe do të kemi një luftë të madhe ndërmjet këtyre dy ekipeve të cilat do thotë ndodhen në fund të tabelës. Pasër statuarsje për Niklin, Tavarion Nix, Fisnik Uniku, Dejan Griffin, Arber Sinani dhe Rino Rameti. Në anën tjetër për Lipjanin është Warren Winston, Besmir Nuli, Hasani, Butte dhe Thomas Bruce. Topi parë do t'i takon ekipit të Feronikelit. Refer të kësaj ndeshje janë Ama Gjekovic, Visar Bonjaku dhe Endrit Basha, ndërsa komisioner është Mohamed Ahma. Griffin e humbin topin aty lojtarët e Niklit. Butte për 2 pikë nuk realizon. Në anën tjetër
Kemi një kundërsojmë të shpejt nga ekipi i Niklit. Megjithatë për paksa nuk e humbën këtë top, por duket se ishte i fundit që luajti njëri nga lojtarët e Lipjanit. Fisnik uniku për 2 pikë, nuk është i sakt, topi në duart e Xhon Hasanit. Warren Wilson. Thomas Bruce. Nulli për 3 pikë. Është i sakt Besmir Nulli, cili realizon pikët e para në këtë ndeshje në tërësi, pra 3 pikët e para për ekipin e Lipjanit për një epërsi fillestare. Në anën tjetër kemi një tentim tjetër për 3 pikë sa rodhe nga Griffin, i cili nuk realizoi, megjithatë Nix merr aty topin. Edhe një tentim për 3 pikë nga Rinor Ahmeti. Edhe njëherë nuk janë të saktë lojtarët e Feroniklit. Nulli. Hasani e pren aty pasimin Rinor Ahmeti. Nix ndalet në mënyrë të palejuar, nuk arrin të realizon, megjithatë do të ketë mundësinë e dy gjuajtjeve të lira Tavario Nix. Nuk është i saktë në tentimin e tij të parë. Kjo ndeshje do të jetë shumë e rëndësishme për ekipin e Niklit, të cilët janë, do thot, në renditjen tabelare tani në pozitën e 8, pasi që Trepça e ka rëmbyer pozitën në 7 dhe mundësinë e play-outit. Dhe për ta ndjekur ekipin e Trepçës, ata duhet të shënojnë pa tjetër fitore që të mos bien direkt nga liga. Në anën tjetër, Lipjani nuk besoj se mund të arri të shpëtoj këtë vit. Nulli edhe njerë për 3 pikë, kësaj radhe nuk ishte i sakt. Marrin topin lojtarët e Feroniklit. Griffin. Për 2 pikë Griffin është i sakt për ta barazuar rezultatin në 3-3. Pas pothuaj 3 minutave lojë. Nulli. Tentim për 3 pikë nga Warren Wilson, edhe njerë nuk realizojnë lojtarët e Lipjanit dhe topi i takon ekipit të Niklit tani. Gjithashtu Nikli të mërkurën do të ketë përballjen në Final 8 përballë Bashkimit nga ora 16:30 pikërisht në këtë sallë. Nikli do të mundohet të shkaktoj befasi, ndoshta. Shohim aty Arbër Sinani, fantastik, me 2 pikë të reja për ekipin e Feroniklit. Atë që lojtarët e huaj nuk po arrin ta bëjnë në këto momente të para të ndeshjes. Mjaft bukur e bëri Arbër Sinani. Pra, isha duke sigur që Nikli do të mundohet të shkaktoj befasi, ndoshta ta mposht Bashkimin në atë ndeshjen në Final 8. 2 radhazi gabuan lojtarët e Lipjanit, ndërsa kemi një kundërsojmë të shpejt për ekipin e Feroniklit. Ndalet në mënyrë të palejuar Tavario Nix, i cili përsëri do të jetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Nga 2 tentime ai realizoi vetëm një. Është 50% i sakt deri më tani. Është i sakt kësaj radhe në tentimin e tij të parë, pika e tij e dytë, ndërsa deri më tani ka edhe 4 kërcime.
Edhe njerë nuk realizon. Mbetet në 50% saktësi. Dhe në kuotën e 2 pikave. Nulli. Hasani për Bjut. Edhe një pasim aty për Hasani nga Bjut, i cili nuk arrin të realizojnë e fitojnë këtë duel lojtarët e Feroniklit. Kemi një ndërhyrje të palejuar ndaj Fisnik Unikut. Topi vazhdon të mbetet në pronësin e Feroniklit. Fisnik Uniku Rinar Ahmeti shkon deri në fund. Nuk realizon, ishte i pafat kësaj radhe. Marrin topin lojtarët e Lipjanit, Thomas Bruce. Unë dalë në mënyrë të palejuar. Duket se Sinani nuk ishte i vendosur mirë dhe topi do t'i takon ekipit të Lipjanit. Në fakt janë 2 gjuajtje të lira për Thomas Bruce. Mundësi pra për Bruce që t'i realizoj pikët e para në këtë ndeshje. Nuk është i sakt në herën e parë. Ajo që vlen të ceket është se Bruce nuk është shumë i sakt nga vija e gjuajtjeve të lira. Përthuaj në të gjitha ndeshjet, ai nuk ishte një përqindje shumë të mirë nga vija e gjuajtjeve të lira, edhe pse shumë herë ndodhet në atë pozit. Pra kanë vjetur edhe 5 minuta 32 sekonda deri në përfundim të qerekut të parë. Një përsi e ngusht fillestare e ekipit të Feroniklit 6-4, pra në këtë fillim të ndeshjes tek ekipi i Niklit, pra Nix ka realizuar 2 pik, Griffin 2 dhe Arbër Sinani 2 në anën tjetër. Për Lipjanin 3 pik ka Nulli, ndërsa Bruce ka vetëm 1 pik. Një ndeshje balancuar deri më tani nga të dyja ekipet, cilët nuk po arrin të realizojnë. Lipjani ka 5 cm për 3 pik, në fakt për 2 pik, cilat nuk i ka realizuar asnjërin deri më tani, ndërsa për 3 pik kanë tentuar 3 herë, kanë të realizuar një 3 pikësh. Në anën tjetër, Nikli ka 2 tentime për 3 pik dhe 4 për 2 pik, ndërsa ka realizuar vetëm 2. Fisnik Uniku e rikthen topin në lojë. Griffin për 3 pik, nuk është i sakt, merr topin aty Bjut, pasan për Nullin, Bruce, Bjut aty, nuk arrin të realizon, edhe pse e shpëtoj atë top. Në anën tjetër, për sëri Fisnik Uniku, Griffin, Sinani për 3 pik, nuk është i sakt, merr topin Bruce aty, Warren Winson, Bjut aty, mjaft bukur për Thomas Bruce, i cili arrin të realizon lehtësisht për ta barazuar rezultatin në 6-6. Tentim për 3 pik nga Rinar Ahmeti, i cili është i sakt kësaj radhe. Bruce në anën tjetër nuk arrin ta kontrollon atë top, megjithatë ishte i fundit Arbër Sinani, ai i cili luajte dhe topi do të takon ekipit të Lipjanit. Bruce, Nulli, Warren Winson, përsëri Bruce, pasi mjaft i mirë kësaj radhe nga Bruce për Bjut,
ja kthenat asistim që ja bëri pak qaste më parë Joshua Bute. 2 pikë të reja edhe për të Griffin. Uniku. Një top i humbur aty. Edhe tek Lipjani. Pasimi gabuar nga Warren Wilson dhe kemi një ndërhyrje të palejuar nga Besmir Nulli tek Griffin, i cili do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Dion Griffin, cili deri më tani ka 2 pikë, ka shtuar edhe një asistim. Vazhdon loja e ngushtë, vetëm një pikë e përsi për Niklin. Nuk është i saktë në tentimin e tij të parë. Nga vija e gjuajtjeve të lira, Dion Griffin herën e dytë realizon. Pika e 10 e Niklit. Tentim tjetër nga Besmir Nulli për 3 pikë, cilin nuk realizon. Topi do t'i takoj ekipit të Niklit. Pra 3 minuta e 26 sekunda deri në përfundim të çereku të parë. 2 pikë përsi për ekipin e Niklit. Shojmë një lojë të balancuar, megjithatë po ka gabime të shumta nga dyja ekipet. Pam aty një depërtim fantastik nga Fisnik Uniku, i cili realizoi 2 pikë të reja për ekipin e Feroniklin, pikët e tij të para në ndeshje. Bruce Bute, edhe njerë Bruce, që ka për ball Groshën. Jovanovic për 3 pikë, nuk e prek as koshën. Airball i tij. Pra 4 pikë është e përsia tani e ekipit të Niklit. Lojë e ngushtë po zhvillohet në Mizajerisma, këtu ku Nikli i zhvillon ndeshjet si vendës. Griffin shkon deri në fund. Dion Griffin dhe realizon 2 pikë të reja. Pika e 5 e tij. Bruce deri në fund realizon dhe ndalet në mënyrë të palejuar, një gjë që i ndodh shumë shpesh Thomas Bruce. Mundësi për të që të realizoj edhe një gjuajtje të lirë, që ta ngushton e përsin e Niklit në vetëm 3 pikë. Grosh aty lë vendin për Erhan Shullën. Nuk është i sakt. Thomas Bruce marrin topin lojtarët e Feroniklit. Duket se Bruce ishte ai i fundi që luajti me top. Topi vazhdon të takoj ekipit të Feroniklit. Pasim mjaft i bukur aty nga Nix për Fisnik Unikun dhe 2 pikë të reja, pika e 4 e Unikut. Për ta rikthyer e përsim prej 6 pikëve, 16-10, ku kanë mbetur edhe 2 minuta lojë deri në përfundim të çerekut të parë. Pasim mjaft i bukur aty, megjithatë nuk e lejoj aty Nix që të shënoj Bute, blokat fantastike nga ai. Edhe një depërtim mjaft i bukur nga Dion Griffin për pikën e tij të 7 në këtë ndeshje. Nulli, Bruce, Jovanovic, Winston, Bruce, që ka për ball Nix. Uli rua mjaft mirë, arriti të gjuaj, nuk realizoi, megjithatë kësaj radhe ishte i sakt, një asistim mjaft i bukur nga Warren Wilson. Është pika e 7 edhe e Thomas Bruce. Griffin për 3 pikë, është i sakt. Dion Griffin
nga një largësi e madhe. Një gabim aty nga Warren Wilson në pasim, nuk u kuptua me bashkëtarin e tij. Warren Wilson lë vendin për lojtarin tjetër të huaj tek ekipi i Lipjanit, Emmanuel Sullivan. Pra 9 pik tani është e përsia e Niklit, ku kanë mbetur më pak se 1 minutë deri në përfundim të çerekut të parë. Fisnik Uniku për Griffin, Nix për 2 pik tenton Tavario Nix, nuk realizon topin e duart e Jovanovic. Sullivan për Bruce. Bruce ka për ball Erhan Shollën, i cili mjaft mirë po e mbron atë. Kemi një gabim në hapa nga Emmanuel Sullivan dhe topi do t'i takoj ekipit të Niklit, ku ka mbetur pra dhe 15 sekunda deri në përfundim të çerekut të parë. E përsi prej 9 pikëve tek ekipi i Niklit në fillim të ndeshjes. Griffin për 2 pikë saj radhe është i sakt edhe njerë. Dejan Griffin 23 me 11 pikë tashmë. E vërsia e Feroniklit kur përfundon çereku i parë i ndeshjes tek ekipi i Niklit, më i dalluari është Dejan Griffin pra me 12 pikë tashmë, cili ka edhe një asistim. Fisnik Uniku ka 4 pikë, 2 asistime e 1 kërcim. 3 pikë ka shtuar Rinar Ahmeti, ndërsa Tavario Nix dhe Arber Sinani kanë nga 2 pikë, megjithatë Nix ka shtuar edhe 6 kërcime. Në anën tjetër tek ekipi i Lipjanit, më i dalluari është Thomas Bruce me 7 pikë, 3 kërcime e 2 asistime. Besmir Nuli ka 3 pikë, ndërsa Joshua Butte ka 2 pikë e 3 kërcime. Një lojë më e mirë e ekipit të Niklit në çerekun e parë të ndeshjes. Tek ekipi i Lipjanit, vetëm Thomas Bruce e shohim se është duke u munduar pak më tepër se lojtarët e tjerë. Megjithatë, këtu luan rol shohim edhe mbrojtja e mirë e ekipit të Niklit, të cilët nuk po i lejojnë lojtarët e Lipjanit të shënojnë pikë lehtë, ashtu si u ka ndodhur në ndeshje tjera. Të shohim se tani në vazhdim në çerekun e dytë të ndeshjes, a do të arrijë Lipjani ta ngushtojë përsin, apo ndoshta Nikli do ta thellon e përsin në tyre. Me të vërtet paraqitje shumë e mirë e dyshës së re, të cilët erdhen së fundmi tek ekipi i Niklit, Dejan Griffin dhe Tavario Nix. Me të vërtet i kanë dhënë një freski e shumë motiv ekipit të Feroniklit. Topi i parë do të takoj Lipjanit dhe fillon çereku i dytë i ndeshjes. Sullivan, Nuli, Hasani për 3 pikë, është i sakt. Exon Hasani realizon pikët e para në çerekun e dytë të ndeshjes për ta ngushtuar të paktën. Në fakt ishte 2 pikësh. Një tentim për 3 pikë nga Sholla, në anën tjetër nuk realizon. Merr topin aty Thomas Bruce. Nuli për Bruce përsëri. Nuli për 3 pikë. Nuk arrin të realizon. Merr topin aty Ergin Grusha. Fisnik Uniku për Dejan Griffin, cili tenton për 3 pikë, nuk arrin të realizon. Kemi një faull të shkaktuar aty nga Nuli dhe topi do të takoj ekipit të Feroniklit. Fisnik Uniku për 2 pikë, nuk është i sakt. Sullivan shkon deri në fund. Emmanuel Sullivan i pa fat nuk arrin të realizon. Topi del aty nga koshi.
Griffin. Për Rinora Ahmetin, cili unë dalë në mënyrë të palejuar. Nga Ardit Rashiti. Sholla. Ahmeti ka bën në hapa aty Rinora Ahmeti dhe topi do t'i takoj tani ekipit të Lipjanit. Kemi një zavendësim aty tek ekipi i Niklit. Solova futet në lojë në vend të Rinora Ahmetit. Bruce Sullivan. Bruce. Kemi një faul të shkaktuar. Pra e shohim një mbrojtje më të egër nga lojtarët e Feroniklit. Nuk dëshirojnë të lejojnë lojtarët e Lipjanit që të realizojnë, duket se këtë gjë e ka kërkuar trajneri i tyre Fikret Shatri. Hasani aty nuk arrin të realizojnë, megjithatë kishin përfunduar edhe 24 sekondat e rezervuar për ekipin e Lipjanit. Vetëm 2 pikë të realizuara në këto 2 minutat e para të çerekut të dytë nga ekipi i Lipjanit. Edhe një faul tjetër nga Ardit Rashiti. Griffin, Uniko. Edhe një pasim për Griffin. Edhe një ndërhyrje e palejuar. Kësaj radhe nga Sullivan për Griffin. Topi vazhdon të mbetet tek ekipi i Niklit. Kemi një time-out të kërkuar nga Fikret Shatri. Pra pas 2 minutave lojë në çerekun e dytë të ndeshjes, vetëm 2 pikë janë realizuar nga ekipi i Lipjanit, ishte ajo dyshe nga Ardit Rashiti në fakt, i cili u inkuadrua në çerekun e dytë të ndeshjes, pra ka vetëm 1 minutë e 53 sekonda lojë. Duket se trajneri i Niklit nuk është i kënaqur deri më tani me paraqitjen. Ndoshta do të kërkojnë ndonjë aksion të ri, edhe pse në mbrojtje lojtarët i mjaft mirë, po arrin të mbyllin lojtarët e Lipjanit. Pra lojtari më i dalluar tek Lipjani është Thomas Bruce me 7 pikë e 5 kërcime tashmë. Shohim se a do të arrijë Bruce të realizoj edhe një double-double, pas që pothuajnë në gjitha ndeshjet ai kishte arritur të i arrish pra ato shifra. Pra topin e rikthejnë lojtarët e Niklit, tentim për 2 pikë nga Griffin, nuk arrin të realizojnë. Marrin topin lojtarët e Lipjanit, është Sullivan. Tentim tjetër për 3 pikë nga Vazili Tia, i cili nuk arrin të realizojnë, megjithatë Bruce e përmirësoi aty. Pika e 9 të Thomas Bruce. 4-0 në këtë çerek për ekipin e Lipjanit, për ta ngushtuar të paktën e vërsinë e Feroniklit. Sholla shkon deri në fund, nuk arrin të realizon. Megjithatë ishte Bruce ai i cili luajti i fundit me topin dhe topi vazhdon të mbetet në pronësi të ekipit të Feroniklit. Grosha aty lë vendin për Tavario Nix. Griffin e kthen topin në lojë. Sholla, Griffin.
me siren, megjithatë nuk arrin të realizon. Warren Wilson për 3 pik, nuk shënon, ende pa pik. Warren Wilson në këtë ndeshje. Fisnik Uniku për Griffin, tentim tjetër për 3 pik, edhe një nuk arrin të realizon. E fiton këtë top kapiteni i Lipjanit Fazli Vitia. Warren Wilson ka 2 kërcime e 1 asistim deri më tani. Bruce Vitia për Wilson, edhe një tentim për 3 pik, edhe një nuk është i sakt. Warren Wilson nuk arritën ta shpëtojnë këtë top lojtarët e Lipjanit, dhe topi dojë të takoj pra Niklit. Fisnik Uniku për 3 pik, i pa fat kësaj radhe. Marrin topin lojtarët e Lipjanit. Bruce për Sullivan, cili arrin të realizon 6-0 në qerekun e dytë për ekipin e Lipjanit, të cilët e ngushtojnë e përsin e Feroniklit në vetëm 5 pik, 11 sa ishte në fund të qerekut të parë. Tavario Nix për 2 pik, nuk është i sakt, edhe njerë. Merë topin Rashiti aty. Cili pati presion nga Fisnik Uniku, megjithatë topi vazhdon të takoj ekipit të Lipjanit. Warren Wilson. Rashiti për Vitin. Pasim mjafti bukur aty nga Fazli Vitia për Sullivan për 2 pik të reja, vetëm 3 pik është tani e përsia e Niklit. Një qerek i dytë shumë më i mirë i Lipjanit, 8-0 rezultati deri më tani. Dejan Griffin dalet në mënyrë të palejuar nga Fazli Vitia. Asësin nuk parin të realizojnë pik lojtarët e Feroniklit. Mundësi për Dejan Griffin, i cili ka 12 pik deri më tani, pra 12 që i realizoj vetëm në qerekun e parë të ndeshjes. Mundësi që ti realizoj pikët e para në qerekun e dytë. I sakt nga gjuajtja e parë e lirë. Nuk arrin të realizon herën e dytë, megjithatë Sholla merr topin aty dhe nuk arrin ta përmirëson. Tentim tjetër për 2 pik nga Rashiti, nuk arrin të realizon. Sullivan fitojnë këtë top lojtarët e Lipjanit. Vizit të bukura nga Iriu Rashiti. Bruce. Topi vazhdon të mbetet në pronësin e Lipjanit, të cilët kanë vetëm 4 sekunda e 1/100 për ta përfunduar këtë aksion. Warren Wilson deri në fund, mjaft bukur, dhe arrin të realizoj 2 pikët e para në ndeshje për ta ngushtuar e përsin e Niklit në vetëm 2 pikë 10-1 në qerekun e dytë për Lipjanin. Fisnik Uniku gabon në hapa aty dhe topi do t'i takoj ekipit të Lipjanit, mundësi që ta barazojnë edhe një rezultatin e qerek të dytë, pra shumë më i mirë i ekipit të Lipjanit. 10-1. Warren Wilson deri në fund nuk arrin të realizon, megjithatë e përmirëson Sullivan për ta barazuar rezultatin në 24-24. 11 pik ishte në përfundim të qerekut të parë të ndeshjes rezultati. Përsia e ekipit të Feroniklit, pam aty Dejan Griffin, cili nuk arriti të realizon, e shpëton ato, megjithatë Asrinor Ahmeti nuk është i sakt. Përsëri topi në duart të Dejan Griffin. Tavario Nix për 3 pik, as ky nuk realizon. Merë përsëri topin Sholla, edhe një tentim për 3 pik nga Rinor Ahmeti, kësaj radhe i sakt.
është 3 pikë i dytë i Rinar Ahmetit, pra pika e 6 e tij. Është fitari i dytë më efikas tek ekipi i Feroniklit pas Dejon Griffin që ka 13 pikë. Rashiti. Warren Wilson për 2 pikë, nuk arrin të realizon. Marrin topin lojtarët e Feroniklit. Fesnik Uniko për Tavaria Nex, i cili realizon 2 pikë të reja. Një seri prej 5-0 tani tek ekipi i Feroniklit. Për ta rikthyer e përsin prej 5 pikëve. Shkel vijen aty Fazli Vitia. Kemi time-out të kërkuar nga trajneri i Lipjanit Pajazit Ulluri. Me në vërtet paraqitje mjaft të mirë e ekipit të Lipjanit në çerekun e dytë të ndeshjes 12-4. Në çerekun e dytë për të rikthyer në lojë pasi që ishin duke humbur prej 11 pikëve në përfundim të çerekut të parë. Megjithatë, një çerek i dytë më i mirë nga ata. Lojtari më i dalluar tek ekipi i Lipjanit është Thomas Bruce me 9 pikë e 7 kërcime, ndërsa ka edhe 4 asistime, paraqitje mjaft e mirë e tij. Sullivan ka shtuar 6 pikë të tjera, në fakt edhe 4 kërcime. Ndërsa në anën tjetër për ekipin e Feroniklit, lojtarët më të dalluar janë Dejon Griffin me 13 pikë, 2 kërcime, 1 asistim. Dhe Rinar Ahmetit që ka realizuar 6 pikë, pra 2-3 pikë shaka. Ndërsa ka shtuar edhe 2 kërcime. Tavario Nix ka 4 pikë, e ka shtuar edhe 6 kërcime. Pra 29-24, ku ka mbetur edhe 3 minuta e 11 sekunda deri në përfundim të çerekut dytë, pra pjesës së parë në tërësi. Lojë shumë e mirë e Lipjanit në çerekun e dytë të ndeshjes. Pas lojës perfekte në pjesën e parë nga Feroniklit, të cilët kishin një përsi prej 11 pikëve, megjithatë Lipjani arrin të kthehet në lojë duke e barazuar rezultatin, ndërsa tani kemi një përsi prej 5 pikëve nga Feronikli. Sullivan për 3 pikë. Është i sakt Emmanuel Sullivan për të ngushtuar edhe një rezultatin. Fesnik Uniko që ka përballë Warren Wilson. Arber Sinani deri në fund shkon aty, nuk arrin të realizon. Megjithatë kemi një ndërhyrje të palejuar nga Sullivan. Nix do tjetë në vijen e gjuajtjeve të lira. Ka 4 tentime dhe 2 të realizuara. Tavario Nix është i sakt në herën e parë edhe realizon pikën e tij të 5. Edhe herën e dytë është i sakt 6 pikë edhe për Tavario Nix, ndërsa ka edhe 6 kërcime. Fazli Vitia ty për Thomas Bruce, i cili realizon 2 pikë të reja, pika e tij e 11, është afër double-it, pasi që ka edhe 7 kërcime. Kemi aty një faull në sulm nga Tavario Nix, kur mundua që të bëj blok, lëvizi në atë blok, dhe topi do t'i takon ekipit të Lipjanit. Mundësi për Lipjanin edhe njerë të barazojnë rezultatin, apo ndoshta edhe të kalojnë në e përsi. Sullivan ka topin. Një 3 pikësh eventual do t'i kalonte në e përsi. Rashiti për Sullivan, i cili shkon deri në fund, megjithatë bllokohet nga Arber Sinani, cili nuk e lejoi të realizon. Po aty Nix
cili realizon 2 pikë të reja, lëvizje mjaft e mirë e tij. 4 pikë përsi tani për Niklin. Warren Wilson për Fazli Vitin, cili tenton për 3 pikë, nuk arrin të realizon. Nix merr topin. Një pasim mjaft i mirë aty për Arbër Sinarin, i cili nuk arrin të realizon, megjithatë ndalet në mënyrë të palejuar, duket se dikush e ka goditur edhe në fytyrë të riun Arbër Sinani, cili do të jetë edhe në vijën e gjuajtjeve të lira. Dejan Griffin futet në vend të Arbërt Sinani, duket se ka një lëndim të vogël dhe Griffin do t'i gjuaj gjuajtjet e lira në vend të tij. Është i saktë në tentimin e parë. Dejan Griffin që realizon pikën e 14, edhe herën e dytë është i saktë, 15 pikë për të, ku kanë vetur 1 minutë 10 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë. 35-29 përsëri e përsi e Niklit prej 6 pikëve. Warren Wilson Fazli Vitia. Krasniqi për 3 pikë, është i saktë Arjanit Krasniqi, ai i cili realizoi 4 pikë radhazi për ballë ekipit të Sigal Prishtinës. Me të vërtet ishte fantastik. Në tentimin e tij të parë sonte realizon 3 pikësh për ta ngushtuar e përsin e Feroniklit. Kam aty një faull të shkaktuar tek Ergjen Grosha, cili nuk arriti të realizoj. Megjithatë do të jetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Tre pikë pra është e përsia tani më e Niklit, mundësi për Groshën që t'i realizoj 2 pikë të reja, që t'a thëroj edhe njerë në 5 pikë e përsinë e tyre. Është i saktë në tentimin e tij të parë. Grosha, i cili e ka pikën e parë në këtë ndeshje. Të dytën nuk realizon. Topi humbër aty nga lojtarët e Lipjanit. Fisnik Juniku tentim për të pasuar me tabel për Tavario Nix. Megjithatë ishte pasimi i fort. Kemi një ndërhyrje tek Dejan Griffin, i cili edhe njerën do tjetë në vijën e gjuajtjeve të lira. (36, 32) 4 pikë pra e përsi tani më për Niklin, ku ka mbetur 16 sekunda e 600 deri në përfundim të pjesës së parë. Dejan Griffin nuk arrin të realizon tentimin e tij të parë nga vija e gjuajtjeve të lira. Nga kjo pozitë, as herën e dytë nuk realizon. Merr topin aty Warren Wilson. Fazli Vitia. Për Thomas Bruce, të cili ndalet në mënyrë të palejuar nga Nix. Topi do t'jetë anash dhe do të takoj ekipit të Lipjanit në 4 sekunda e 600, sa ka mbetur deri në përfundim të qerekut të dytë dhe pjesës së parë në tërësi. Pro 4 pikë është e përsia e Feroniklit. Warren Wilson për Sullivan, mjaft lëvizje e bukur. 2 pikë të reja nga Emmanuel Sullivan për të ngushtuar e përsinë e Feroniklit edhe njëherë. Në vetëm 2 pikë, 36-34 përfundon pjesa e parë e ndeshjes. Pra e përsi prej 2 pikëve për ekipin e Feroniklit. Lojtari më i dalluar tek Nikli është Dejan Griffin me 15 pikë të realizuara.
8 pikë ka shtuar Tavario Nix, i cili ka edhe 9 kërcime, pra është afër double-it. Rinor Amedi ka 6 pikë, pra 2-3 pikë të realizuar, ndërsa në anën tjetër më i dalluari tek ekipi i Lipjanit është Thomas Bruce me 11 pikë e 7 kërcime. Gjithashtu edhe Emmanuel Sullivan është fantastik me 9 pikë e 7 kërcime, ndërsa lojtarët tjerë nuk kanë dhënë kontribut, që vlen të theksohet deri më tani, megjithatë një ndeshje mjaft e balancuar dhe mjaft e mirë në pjesën e parë. Pra 2 pikë përsi 36-34 në përfundim të gjysmës së lojës. Vazhdojmë pak marketing dhe rikthehemi më pas me pjesën tjetër të ndeshjes. Rikthehemi me pjesën e dytë të ndeshjes ndërmjet Feroniklit dhe Lipjanit, një ndeshje shumë e niveluar. Nga të dyja ekipet patëm një çerek të parë që i takoi ekipit të Feroniklit 23-12, ndërkaq në çerekun e dytë u rikthye Lipjani në lojë, 22-13 përfundoi ky çerek në të mirë të ekipit të Lipjanit, pra vetëm 2 pikë është përsia tani më e ekipit të Feroniklit, 36-34 pas pjesës së parë të ndeshjes. Lojtari më i dalluar tek ekipi i Feroniklit është padyshim Dejan Griffin me 15 pikë, i cili po ndihmohet edhe nga Tavario Nix me 8 pikë e 9 kërcime. Në anën tjetër tek ekipi i Lipjanit po dallohen dyshja Bruce e Sullivan sonte, që të dy kanë nga 11 pikë, ndërsa kanë shtuar edhe nga 7 kërcime, pra me shifra identike po luajnë deri më tani Thomas Bruce dhe Emmanuel Sullivan, ndërsa Bruce ka shtuar edhe 4 asistime. Pra po fillon ndeshja, çereku i tretë ndeshjes ndërmjet Feroniklit dhe Lipjanit, dhe topi i parë do t'i takojë ekipit të Feroniklit. Fisnik Uniko, Rinar Ahmeti, Nix Ahmeti, tentim për 2 pikë, nuk arrin të realizon topin në duart e Besmir Nullit. Sullivan, Bruce deri në fund, pason aty për Joshua Abjud, i cili tentoi të pason për Bruce-in, megjithatë topi përfundon disi në duart e Besmir Nullit, i cili realizon edhe 2 pikë të reja, pika e 5 e Nullit, për të barazuar edhe një herë rezultatin në 36-36 tashmë. Nix për 2 pikë nuk arrin të realizon, Nulli merr edhe një herë topin. Emmanuel Sullivan për 2 pikë nuk arrin të realizon përsëri topin në duart e Besmir Nullit. Kemi një gabim në hapa aty nga Sullivan dhe topi do t'i takoj ekipit të Feroniklit. Pra 36-36 edhe një herë kemi barazim dhe rezultati, ky rezultat të tregon më së miri rrjedhën e kësaj ndeshjes në tërësi. Një ndeshje shumë e barabartë në pjesën e parë. Fisnik Uniko gabon aty në pasim, Thomas Bruce në kundërsojmë të shpejt, ashtu si zakonisht e përfundon me ngulitje, pika e 13 e Thomas Bruce për ta kaluar në e përsi ekipin e Lipjanit tashmë. Një fillim më i mirë për Lipjanin përsëri. Edhe një top i humbur nga lojtarët e Niklit, Besmir Nulli për Sullivan, 2 pikë të reja edhe për të. 4 pikë tani është e përsia e Lipjanit në fillim të çerekut të tretë, një fillim më i mirë për Lipjanin. Ashtu siç është edhe çereku i dytë i ndeshjes. Griffin që ka për ball Bruce nuk arrin të realizon, megjithatë Grosha e merr aty kërcimin dhe realizon 2 pikë të reja, pavarësisht që ishte i mbuluar nga Bjut e Bruce. Vitia
Bruce. Nulli. Për 3 pikë të në tonë aty Besmir Nulli. Tentim i ka buar. Nuk arrin ta prek as koshën aty. Fisnik Uniku në anën tjetër. Renara Mete. Tavario Nix. Deri në fund Nix nuk arrin të realizon. Merë kërcimin e radhës Thomas Bruce. Dhe në kundërsojmë të shpejt lojtarët e Lipjanit. Biut realizon 2 pikë të reja, pika e 4 e Joshua Biut. 22-38 për Lipjanin tashmë. Griffin për 3 pikë, nuk arrin të realizon. Merë topin Biut. Edhe një kundër sulmi shpejt, me gjitha të Fazdi Vitia aty gabon në hapa. Ashtu si qereku i dytë edhe qereku i tretë ndeshjes nisi më mirë për ekipin e Lipjanit. Fisnik Uniku. Tentim tjetër për 2 pikë nga Grusha. Nuk ishte i saktë kësaj rade. Edhe një kërcim për Thomas Bruce. Sullivan. E hum këtë top Sullivan. Fisnik Uniku në kundërsojmë të shpejt. Nuk arrin të realizon me zda të ndalit në mënyrë të palejuar. Dhe do tjetë në vjen e gjojtjeve të lira. Ndal nga Besmir Nulli. Deri më tani një fillim fantastik për Lipjanin. 8-2 në këtë qerek të tretë. Realizon tani Fisnik Uniku. Pika e ti e 5 ka shtuar edhe 3 asistime. Edhe njerë është i saktë. 6 pikë për Fisnik Unikun. Për ta ngushtuar e përsin e Lipjanit në vetëm 2 pikë. Bruce. Dalet aty Bruce në mënyrë të palejuar, apo ndoshta jo ishte faul në sulm nga Bruce tek Ergin Grosha. Pra topi do t'i takoj ekipit të Feroniklit. Uniku. Nix. Griffin. Ahmeti për 3 pikë. Nuk është i saktë. Sullivan merr topin. Tentim për 3 pikë nga Fazli Vitia. Edhe një nuk arrin të realizojnë lojtarët e Lipjanit. Vitia deri në fund. Mjaft bukur realizojnë pikët e tij të para në këtë ndeshje. Kemi një presion aty nga lojtarët e Lipjanit në mbrojtje, pam Sullivan dhe Bruce, të cilët tentuan ta vjedhin atë Dion Griffin, megjithatë ishin të fundit që luajtën me topin. Topi vazhdon të mbetet në pronësinë e Feroniklit. Fisnik Uniku. Griffin. Pasi mjaft i bukur i Griffin aty për Ergin Groshën që realizon dhe ndalet në mënyrë të palejuar. Mjaft bukur e pa aty Griffin Groshën, i cili ishte pëthua i vetmuar. Është pika e 5 e Groshës, si për të që ka realizoj pikën e ti të 6, me që atë nuk arrin. Merë topin Thomas Bruce. Sullivan për 3 pikë. Nuk është i saktë kësaj radhe. Shohim aty luftë për top. Po zhvillohet në trapez. E fiton këtë top Arbër Sinani. Griffin.
edhe një top i humbur nga Dejon Griffin. Vitia. Sullivan për 3 pikë edhe një herë nuk arrin të realizon. Kemi një faul të shkaktuar aty nga Knicks tek Joshua Butte. Topi do t'i takoj Lipjanit. Nulje. Bruce për 2 pikë. Nuk realizon se ra dhe merë topin arë për Sinanit. Fisnik Uniko. Sinani për Knicks. Kemi aty gabim në hapa nga Tavario Knicks. E kishte plotësisht të lirë arë për Sinanin. Pak qaste më herët po ta pason të atë. Sigurisht do t'ishte 2 pikë të reja do t'ishin realizuar tashmë për ekipin e Feroniklit. Megjithatë ai ka bëj në hapa dhe topi do t'i takoj ekipit të Lipjanit tashmë. Ku ka mbetur pra dhe 4 minuta lojë deri në përfundim të 30 minutave të ndeshjes. Pra çereku të tretë. 2 pikë është përsia e Lipjanit tashmë. Ishte Nikli ekipi i cili pati e përsin konstante në pjesën e parë. Kundërshtojnë më shpejt 2 pikë të reja nga Fisnik Uniko për të barazuar edhe një rezultatin në 44-44. Warren Wilson. Nulli. Vitia pase mjafti bukur aty i Fazli Vitiz. Dhe përfundim fantastik nga Thomas Bruce, i cili edhe ndalet në mënyrë të palejuar. Do t'jetë edhe në vijën e gjuajtjeve të lira. 15 pikë tani më për Thomas Bruce, cili ka shtuar edhe 9 kërcime e 4 asistime. Mundësi për të që të realizoj edhe pikën e 16 për të rikthyer edhe një rëbërsin prej 3 pikëve. Pra 2 pikë tani është e përsi për ekipin e Lipjanit e pat aty. Nuk realizoj Thomas Bruce, megjithatë Joshua Butte fantastik. Kishte 2 lojtar, arriti ta merr ato dhe të realizoj 2 pikë të reja. 4 pikë tani më është e përsia e Lipjanit, ku ka mbetur dhe 3 minuta e 16 sekunda deri në përfundim të çerekut të tretë. Uniko aty për Ergin Groshën, mjaft bukur. Realizon Grosha 2 pikë të reja. Pika e 7 e Ergin Groshës, ka shtuar edhe 3 kërcime. Edhe njëherë, vetëm 2 pike përsia e Lipjanit. Shojmë Fisnik Uniko duke i bërë presion Warren Wilson. Bruce. Krasniqi për 3 pikë. Nuk ishte Isak Sajrade. E marrin topin lojtarët e Feroniklit. Tentimi i dyti, ardit Krasniqit për 3 pikë. Një kati realizuar, megjithatë herën e dytë nuk realizoi. Uniko ka bën në pasim aty, vjedh këtë top Thomas Bruce, cili shkon deri në fund. Nuk arrin të realizojë, megjithatë është aty Joshua Butte, i cili përsëri e përmirëson bashkëlojtarin e tij. Është pika e 8 e Joshua Butte, i cili ka shtuar edhe 7 kërcime e 2 asistime. Kemi një time out. Pra 4 pikë edhe një herë është e përsia e Lipjanit, 50-46. Ku ka mbetur edhe 2 minuta e 23 sekunda deri në përfundim të çerekut të tretë. Kryesisht ishte Feronikli në e përsi gjatë gjithë pjesës së parë të ndeshjes. Megjithatë, Lipjani fillimisht e ngushtoi e përsin që kishte Nikli prej 11 pikëve, ndërsa tani në çerekun e tretë arriti edhe ta rikthejë e përsin në favor të tyre. Pra e përsia më e lartë e Lipjanit është kjo në këtë ndeshje, pra 4 pikë deri më tani. Lojtarët më të dalluar tek Lipjani janë dyshja Bruce, Sullivan, të cilët pa dyshim po ndihmohen mjaft shumë nga Joshua Butte, i cili realizoi
dy radhazi duke i përmirësuar bashkëtarët e tij. Pikë shumë të rëndësishme në këto momentet e fundit të ndeshjes. Pra Bruce ka 15 pikë e 9 kërcime, ndërsa Sullivan ka 13 pikë e 10 kërcime. Është i pari që ka arritur double-double. Pra lojtari më efikas i ndeshjes tek ekipi i Lipjani deri më tani. Nix. Uniku për 3 pikë. Nuk është i saktë. E shpëton disi këtë top sholla megjithatë të përfundon në duart e Warren Wilson. Një lojë mjaft e bukur aty, mëkat që nuk realizuan lojtarët e Lipjanit. Tentim për 3 pikë, plotësisht i gabuar nga Warren Wilson, nuk arriti ta prek as kushën. Megjithatë, lojtarët e Lipjanit patën një lojë mjaft e bukur, duke pasuar vazhdimisht. Në anën tjetër në kundërshtim të shpejtë ishte Dejan Griffin, i cili nuk realizoi, ndërsa u ndal. Duke se njëri nga lojtarët e Lipjanit ishte ai që luajti i fundit me topin, pra topi do t'i takon Niklit. E shpëton këtë top sholla Uniku. Griffin për Nix, tentim për 3 pikë nga Tavario Nix, nuk arrin të realizojnë. Më i larti në kërcim ishte Warren Wilson, pase mjaft i bukur aty nga Fazivitia, edhe njëherë për Thomas Bruce. 17 pikë për Thomas Bruce. Tani 6 pikë e përsi për ekipin e Lipjanit, po ngritët e përsia e Lipjanit, ku ka mbetur edhe 1 minutë lojë deri në përfundim të çerekut të tretë. Edhe një tentim i gabuar nga Dejan Griffin për 3 pikë. Bruce, tentim për 2 pikë, edhe njëherë i sakt, fantastik Thomas Bruce, cili po e udhëheq ekipin e tij drejt fitores për ball ekipit të Niklit. Griffin, deri në fund Griffin realizon. Griffin ishte njëri nga lojtarët e Lipjanit që luajti aty, tentoi ta nxjerrë topin nga koshi. Paraqitje shumë më e mirë e Lipjanit edhe në çerekun e tretë të ndeshjes, 20-10 në këtë çerek për ekipin e Lipjanit, të cilët tani më kanë edhe e përsin prej 6 pikëve, ku kanë mbetur edhe 26 sekunda e 100 deri në përfundim të çerekut të tretë. Fantastik është Thomas Bruce me 19 pikë, 10 kërcime e 4 asistime. Pra ka arritur double-double-in e tij të radhës. Edhe Emmanuel Sullivan ka double-double prej 13 pikëve e 10 kërcimeve, ndërsa Joshua Butte është afër që të realizojë double-double, 8 pikë e 8 kërcime. Fantastik treshja amerikane tek ekipi i Lipjanit. Në anën tjetër tek Feronikeli, më i dalluari është Dejan Griffin me 17 pikë, 3 kërcime e 2 asistime. Tavario Nix ka 8 pikë, 9 kërcime e 2 asistime. 8 pikë ka shtuar edhe Fisnik Uniku, 4 asistime, ndërsa ka edhe 3 topa të humbur. Ergin Grusha ka 7 pikë e 4 kërcime, ndërsa edhe Rinor Ahmeti ka kontribuar me 6 pikë, pra 2-3 pikësha. Ka mbetur pra dhe 26 sekunda, 100 dhe topi do t'i takoj ekipit të Lipjanit. Të shohim se a do t'a fillojnë e përsinë e tyre ekipi i Lipjanit, apo Niklit do t'a ngushton edhe një herë përsinë në këto sekunda të fundit të çerekut të tretë. Kemi një faull të shkaktuar nga Rinor Ahmeti aty. Topi vazhdon të mbetet nën përsinë e ekipit të Lipjanit. Fazlivitia do t'a rikthen topin në lojë. Warren Wilson e humba top. Kemi një faull me qëllim, duket se
nga lojtarët e Lipjanit. Sholla do tjetë në vjen e gjojtjeve të lira. Pra mundësi për ekipin e Niklit që ta ngushtojë përsinë e Lipjanit. Është i sakt. Erhan Sholla, pika e tij e parë në këtë ndeshje. Nuk realizon herën e dytë. Gjithsesi topi vazhdon të mbetet në pranësinë e Feroniklit. 5 pikë tani është e përsi. Kanë mbetur edhe 7 sekonda e dytë të qindat, mundësi për Niklin që ta ngushtoj edhe një herë përsinë e Lipjanit. Griffin. Tentim për trepi nga Fisnik Juniku me siren me gjithatë nuk ishte i sakt. Përfundojnë 30 minutat e ndeshjes. 54-49. Tani më është Lipjani në e përsi. 2 qerekët e parë të ndeshjes ishte Nikli që e kontrolloi ndeshjen dhe kishte e përsin sa do pak minimale dhe maksimale deri në 11 pikë. Megjithatë, një rikthim i Lipjanit, paraqitje shumë më e mirë edhe në qerekun e dytë, edhe në qerekun e tretë. Qereku i dytë kishte përfunduar 22 me 13, ndërsa tani qereku i tretë i ndeshjes përfundon 20 me 13 për e përsin prej 5 pikëve. Shohim kemi edhe 10 minuta loj, 10 minuta mundësi për Niklin që të rikthehen në loj dhe të shënojnë fitore që do të ishte shumë e rëndësishme për ta, pasi që nëse do të arrijnë të fitojnë, do të vazhdojnë të ndjekin Trepçën që ndodhen në pozitën e 8 në renditjen tabelare. Mbrëm janë zhvilluar 2 ndeshje tjera në kuadrët e Superligës së Kosovës në basketball. Ponte Prizreni Golden Eagle Ylli, derbi në Prizren që i takoi ekipit të Yllit 88-80. Në të vërtet, paraqitja e Yllit është fantastike deri më tani në pjesën pranverore. Ylli është ekipi i vetëm që nuk ka pësuar ende. Ndeshja tjetër ndërmjet Sigal Prishtinës dhe Trepçës i takoi kampionëve aktual. Pra Sigal Prishtina mposhti me rezultat 71-54 ekipin e Trepçës në derbin e vjetër. Pra derbi i quajtur El Clasico i Kosovës. Ndërsa sonte pas këtyre 10 minutave do t'jeni me derbin e ditës së sotme, edhe një derbi i vjetër ndërmjet Bashkimit dhe PES, në fakt PES dhe Bashkimit, pasi që PES është në Kjoqire në Karagaq. Tentim për trepi nga Fazi Vitia i pafat. Tentim tjetër në anën tjetër për Inor Ahmetin, edhe ky nuk arrin të realizojnë. 2 tentime për trepik të shpejta. Warren Wilson shkon deri në fund, nuk arrin të realizojnë. Dejan Griffin për Unikun. Edhe një Griffin për 3 pik. Është i sakt kësaj radhe. Dejan Griffin me pikën e tij të 20 në këtë ndeshje për ta ngushtuar e përsin në vetëm 2 pik. Fazli Vitia. Bruce. Krasniqi për 3 pik. Nuk është i sakt. Merr topin aty Rinor Ahmeti. Fisnik Uniku. Griffin. Deri në fund Griffin nuk arrin të realizon. Merr topin aty Joshua Butte. Tentim tjetër për 3 pik nga Krasniqi kësaj radhe është i sakt për ta rikthyer e përsin prej 5 pikëve. 3-3 në këtë fillim të qerekut të katërt. Kemi një faul të shkaktuar nga Fazli Vitia aty. Pra me fitoren e ditës së djeshme, Sigal Prishtina rikthehet në kreun e tabelës, ndjekur nga Golden Eagle Ylli. Tani më Ravi si lëshan kreun dhe ndodhet në pozitën e 3 të renditjes tabelare. Janë me pikë të barabarta me Yllin tashmë.
Megjithatë, këtë javë Raveci pushon, nuk ka ndeshje. Një top i humbur aty nga Fisnik Uniku. Edhe Thomas Bruce, shohim aty luftë për çdo top, Fazli Vitia. Sullivan, Vitia, Krasniqi për 3 pik. Nuk është i sakt. Bjut aty për Sullivan, i cili shkakton edhe një gabim me qëllim. Sipas referëve të kësaj ndeshje, duket se e ka kapur Dejan Griffin, i cili do t'jetë edhe një në vijën e gjuajtjeve të lira. Dhe topi do t'i takoj Feroniklit edhe pas gjuajtjeve të lira. Pra mundësi edhe njerë që ta ngushtojnë e bërsinë e Lipjanit. Njëjtarët e Feroniklit nuk realizon në tentimin e tij të parë Dejan Griffin. Është i sakt në herën e dytë. Pra topi do t'i takoj në vazhdim Feroniklit. Griffin. Nix ka një gabim në hap aty. Gaboj në nisje. Pra topi i takon ekipit të Lipjanit. 57-53. E përsi e ngusht e ekipit të Lipjanit. Ekipi cili po udhëhiqet pikërisht nga ky lojtar, cili fantastik është sonte. Tentim për 3 pik nga Fazli Vitia, nuk arrin të realizon, merr topin Dejan Griffin. Uniku në anën tjetër tenton për 3 pikë, është i sakt për ta ngushtuar në vetëm 1 pikë e përsinë e Lipjanit. 56-57, ku ka mbetur të edhe 7 minuta lojë deri në përfundim të ndeshjes. Kemi një faull të shkaktuar aty nga Rinor Ahmeti tek Fazli Vitia. Uniku bëhet lojtari i dytë të Feroniklit që realizon pikë dyshifrore. Pika e 11 e tij, i cili ka shtuar edhe 5 asistime e 2 kërcime. Nuli, Bjut. Edhe një Nuli për 3 pikë, nuk arrin të realizon, megjithatë Bruce është aty. E merr top dhe arrin të realizon pavarësisht që ishin 3 lojtarë të ekipit të Feroniklit. Edhe një 3 pikë tani më është e përsia e Lipjanit. Fisnik Uniku, cili ka përballë Nulin. Tentim tjetër nga Uniku për 3 pikë, sa radhe nuk arrin të realizon. Bjut e merr top. Nuli, Sullivan, Vitia, Bjut, Bruce, Nuli, Sullivan për 3 pikë, nuk arrin të realizon. Merr topin Rinor Ahmeti. Griffin nuk u kuftua aty me Tavario Nix, edhe një top i humbur nga lojtarët e Feroniklit. Në anën tjetër, Vitia, Sullivan, Nuli. Nuli aty pasi mjaft i bukur dhe realizon 2 pikë të reja Joshua Bjut. Edhe Bjut e arrin double-double në tij në këtë ndeshje, 10 pikë, 11 kërcime. Është lojtari i 3 tek Lipjani që arrin double-double, duke e rikthyer edhe e përsim prej 5 pikëve. Feronikli pati paraqitjen më të mirë vetëm në qerekun e parë, atëherë kur e kishte e përsim prej 11 pikëve. Megjithatë në vazhdim të ndeshjes, Lipjani po tregohet më i mirë, fitoi 2 qerekët, qerekun e dytë dhe qerekun e tretë, ndërsa tani kur ka mbetur edhe 5 minuta e 45 sekunda deri në përfundim të ndeshjes,
Këtë qerek janë të barabarta të dyja ekipet, pra 7-7. Lojtarët pra më të dalluar tek Lipjani janë tresha amerikane Bruce Butte e Sullivan, që të tre kanë realizuar double-double, ndërsa më i dalluari është Bruce me 21 pikë e 12 kërcime. Butte ka 10 pikë e 11 kërcime, ndërsa Sullivan ka 13 pikë e 10 kërcime. Vlen të cekët loja shumë e mirë edhe e lojtarëve. Vendor Fazli Vitia e Besmir Nulli. Nulli ka 5 pikë, 3 kërcime e 3 asistime, ndërsa Vitia ka 2 pikë, 3 kërcime e 4 asistime. Në anën tjetër tek ekipi Feronikelit po dallohen Dejon Griffin me 21 pikë, 5 kërcime, 3 asistime, si dhe Fisnik Uniku me 11 pikë, 5 asistime. Tavario Nix deri më tani ka 8 pikë, ka shtuar edhe 9 kërcime. Fillon ndeshja. Griffin, Nix, Ahmeti, Rinor Ahmeti që ka për ball. Thomas Bruce ja vjedh këtë top kundër sulmi i shpejt i lojtarëve të Lipjanit, e pam aty blokadën e Dejon Griffin, megjithatë ishte aty ai që gjithmonë është për të përmirësuar bashkëlojtarët e tij, Joshua Butte, atë që nuk arriti të bëj Emmanuel Sullivan, e bëri Butte 2 pikë të reja, 63-56, tentim për 2 pikë nga Tavario Nix, nuk arriti të realizoj, megjithatë ishte Butte i fundit që luajti me topin, dhe topi do të vazhdoj të jetë në pronësinë e Feronikelit. Tani më 7 pike përsi për ekipin e Lipjanit, kur po i afrohemi fundit të ndeshës. Tentim për 3 pikë nga Fisnik Uniku, i cili nuk arriti të realizon, e marrin topin lojtarët e Lipjanit. Fazli Vitia, Butte, Sullivan, Vitia për 2 pikë kësaj radhe. Tentim i gabuar nga ai, nuk arrin ta prek as koshin kësaj radhe Fazli Vitia. Dhe topi do t'i takon ekipit të Feronikelit. Fisnik Uniku, Griffin, Grosha, nuk u kuptua aty Grosha me Tavario Nix, edhe një top i humbur nga lojtarët e Feronikelit, që të dyja ekipet kanë nga 14 topa të humbur. Vitia dalet në mënyrë të palejuar nga Rinor Ahmeti. Aty ku po dominon ekipi i Lipjanit janë kërcimet, kanë 46 kërcime për ball, në fakt 47 për ball 38 kërcimeve të Feronikelit. Treshja Sullivan, Bruce dhe Butte me të vërtet fantastik, depërtim mjaft i bukur aty nga Emmanuel Sullivan, deri në fund shkon dhe realizon pikën e 15. Griffin, Grosha për 2 pikë, nuk është i sakt. Kemi një faul aty në sulm nga Tavario Nix. 65-56, kur ka mbetur edhe 3 minuta e 40 sekunda deri në përfundim të ndeshjes. Kemi një time out të kërkuar aty, duket se nga trajneri i Feronikelit, Fikret Shatri. Normalisht nuk është i kënaqur me performancën e lojtarëve të tij, të cilët ishin më të mirë se Lipjani vetëm në çerekun e parë të ndeshjes, kur edhe kishin në përsim prej 11 pikëve. Megjithatë, Lipjani ishin shumë më të mirë edhe në çerekun e dytë, edhe në çerekun e tretë, ndërsa loja e mirë e tyre po vazhdon edhe tani, kur kanë e përsin më të lartë në ndeshje. Pra është 9 pikë përsia e Lipjanit, kur ka mbetur 3 minuta e 40 sekunda deri në përfundim të ndeshjes.
Me të vërtet fantastik janë treshja amerikane tek Lipjani, të cilët kanë arritur double-double. Thomas Bruce 21 pik, 12 kërcime. Emmanuel Sullivan ka 15 pik e 10 kërcime, ndërsa Joshua Pugh 12 pik e 11 kërcime. Në anën tjetër, tek Nikli është Dejon Griffin me 21 pik e 5 kërcime, ndërsa Fisnik Uniku ka 11 pik, 5 asistime. Tavario Nix është over double-double, i mungojnë vetëm edhe 2 pik, 8 pik, a i ka 8 pik e 10 kërcime. Sullivan Nulje deri në fund shkojnë aty Besmir Nulje, i cili blokohet pastër nga Ergin Grosha, e në anën tjetër Dejon Griffin realizon 2 pik të reja, 23 pik për të. Fitari më i dalluar tek ekipi i Feroniklit, tetim për 3 pik nga Fazivitia, nuk arrin të realizon. E merë këtë top Thomas Bruce, me gjitha të duket se ka shkaktuar ndërhyrje të palejuar para se të marrë topin. Dhe topi do t'i takoj ekipit të Niklit, një mundësi tjetër për Niklin që ta ngushtojnë e bërsin e Lipjanit. Pra 2 minuta e 58 sekonda dhe në përfundim të ndeshjes. Tavario Nix realizon 2 pik të reja, vetëm 5 pik tani e bërësia e Lipjanit, 4 pik të shpejta nga Feronikli, edhe Tavario Nix arrin double-double, në fakt është lojtari i parë tek ekipi i Feronikli që ka double-double, 10 pik e 10 kërcime. Po një tentim të gabuar nga lojtarët e Lipjanit, në anën tjetër edhe Fisnik Uniku e shkel vijën. Ardit Krasniqi rikthehet në loj. Topi do t'i takoj ekipit të Lipjanit. Sullivan Bruce Fazlivitia Krasniqi Sullivan shkon deri në fund. Sullivan kësaj radhe nuk arrin të realizoj. Kemi duket se një faul të shkaktuar. Topi do t'i takoj ekipit të Feroniklit, edhe një mundësi për ta që ta ngushtojnë edhe më tepër e përsin e Lipjanit. Tentim për 3 pik nga Griffin, nuk realizon topin në duart e Ardit Krasniqit. Në anën tjetër Fazlivitia ka topin. Sullivan Emmanuel Sullivan tentim për 3 pik nga Krasniqi, nuk arrin të realizon, merë topin Rinar Ahmeti, cili shkon deri në fund, as ky nuk realizon, e merë aty topin Tavario Nix, me gjithë top del jashtë. Dhe topi do t'i takoj ekipit të Lipjanit. 1 minutë dhe 24 sekunda loj deri në fund. A do të arri Lipjani, cili është shumë më afër që të shënoj fitore për ball ekipit të Feroniklit. Thomas Bruce Krasniqi Sullivan e humbin topin aty lojtarët e Lipjanit. Në anën tjetër kundërsojnë nga Dejon Griffin, i cili nuk arrin të realizoj, me gjitha to ndalet në mënyrë të palejuar. Do tjetë në vjen e gjallë të rira pa mundësi për të që ta ngushtoj në 3 pik e përsin e Lipjanit. Do është të jep edhe një mundësi ekipit të Niklit të shënoj fitorim, pse jo. Kemi parë shumë ndeshje dramatike këtë edicion dhe rikthime të mëdha në sekundat e fundit të ndeshjes.
është i sakt Griffin në tendimin e tij të parë. Pika 24 e tij. Edhe një mundësi për të. Nuk është i sakt. Kësaj radhe Krasniqi kemi një top të humbur nga lojtarët e Lipjanit. –25 sekunda e 700 deri në përfundim të ndeshjes në tërësi. 65-61. Pra në sekundat e fundit të ndeshjes, 4 pikë është tepërsia e Lipjanit. A do të arrijë të shënojë fitore? Apo Nikli do të rikthehet në fund të ndeshjes? Tentim për 3 pikë nga Arber Sinani, i cili nuk arrin të realizoj. Merr topin aty Warren Winson, i cili shkon në kundërshtim të shpejt, nuk realizon. Megjithatë, Thomas Bruce e përmirëson bashkëtarin e tij për 2 pikë të reja. 6 pikë tani më është tepërsia e Lipjanit, të cilët janë shumë afër fitores. 29 sekunda e 300 deri në përfundim të ndeshjes. Në vijën e gjuajtjeve të lira është Dion Griffin edhe një herë. Lojtari më i dalluar tek Feronikeli në ndeshjen e sotme. Është i saktë në herën e parë. 25 pikë për të. Edhe një herë herën e dytë nuk realizon. Një faul të shkaktuar kemi aty nga Arber Sinani. Warren Winson unë dalë në mënyrë të palejuar. Topi vazhdon t'i takoj Lipjanit. Edhe një faul i shkaktuar nga Rinora Ahmeti. Tani Winson duket se do t'jetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Kam plotësuar bonusin lojtarët e Feronikelit. Është i saktë në tentimin e tij të parë. Vetëm 2 pikë sot ka realizuar Warren Winson. Pika e tij e tretë ishte kjo. Nuk realizon herën e dytë. Griffin. Tentim për 3 pikë nga Rinora Ahmeti, nuk arrin të realizoj. Merr topin aty Ardit Krasniqi. Pra 10 sekundat e fundit, 68 me 62. E përsia e Lipjanit vazhdon të mbetet. Shohim se a do të ndodhë ndonjë befasi. Griffin për gabon aty, Nix nuk arrin të realizoj dhe përfundon ndeshja. Fitore e Lipjanit për ball Feronikelit 68-62. Me të vërtet një fitore e merituar e ekipit të Lipjanit, të cilët ishin më të mirë se ekipi i Feronikelit. Në 3 çerek, Nikli pati epërsinë më të lartë në ndeshje prej 11 pikëve në fillim të ndeshjes, megjithatë në vazhdim Lipjanasit ishin shumë më të mirë, duke i fituar çerekun e dytë dhe çerekun e tretë, ndërsa edhe në çerekun e katërt tani më kanë 1 pikë përsi. Pra 68-62 përfundon ndeshja. Lojtarët më të dalluar tek ekipi i Lipjanit janë treshja amerikane Thomas Bruce 23 pikë, 13 kërcime, Joshua Butte ka 12 pikë, 12 kërcime, ndërsa Emmanuel Sullivan 15 pikë, 10 kërcime. Në anën tjetër tek ekipi i Niklit, 3 lojtarë kanë realizuar pikë dyshifrore, 25 pikë ka realizuar Dion Griffin, pra lojtari më kushashunuesi më i mirë, ndërsa më efikase ishte Tavarian Nix me 10 pikë, 11 kërcime. 11 pikë ka shtuar edhe Fisnik Uniku, i cili kishte edhe 5 asistime. Në vazhdim mund të
do të thotë pas pak çastesh fillon derbi i ditës së sotme ku me juve do të jetë Lirim Peci dhe në Karagaqpea do të jetë Niko Xhire e ekipit të Bashkimit, ndërsa nga unë Lipjana emra natën e mirë.